mësume dhe bon shkak që çelet edhe të bon e këtë ibadet shumë gjithë së bashku që të zbukurojnë këto të gjamia kështu gjithë së bashku, inshallah Allah i shpërblen me të mirat e tij pa fundme. Po ashtu, du që vetëm që shqiptoj rastin që përshëndes në emrin e juaj dhe në emrin e tim dhe Hafizin, ndëru, Idris Dërmaku, i cili ka nga Kosova, e bile jopin nga Kosova, po nga Riadi, për shkak se është studime atje dhe gjeti kohën e pushimin e gjitha dhe është këtu me neve për vitin e dytë më radhë. Allahu është shpërblet. Jemi në ditë të fundit të Ramazanit, ashtu si që di jemi në 10 e fundit të muajit Ramazanit. Jemi në finalen e muajit Ramazanit. Andaj, kur arrim finale, duhet edhe pak më të fort me këtë. Inshallah, Allahu na mundson që të shpenzojmë me ibadete adhurime, vetëm porosia e para dhe e fundit edhe me këtë përfundova është që mos ta harrojmë lutjen, mos ta harrojmë duan, edhe kur jemi agjerueshëm gjatë ditës, edhe gjatë natës. E posaçërisht këtu, do thotë edhe në namazin e natës, pjesën e tretë të natës, e dim vlerën edhe e dim rëndësinë se Allahu xhaleshahu përmes pejgamberit alayhis salatu selam na lajmëron që në këtë pjesë Allahu xhaleshahu e pranon duan. E kemi një mundësi shumë të mirë, andaj gjithë secili prej nesh për ato nevojat tona, për hallet tona, për çka do që kemi nevojë drejtohemi Allahu xhaleshahu, posaçërisht thash, edhe gjatë ditës e kështu me radhë në kohën e iftarit, ashtu siç e kemi përsëritur shumë herë dhe e dini gjithë, po posaçërisht në këtë pjesën e tretë të natës, ku jemi gjithë bashku, lutim Allahun xhaleshahu për nevojat tona që kemi. Zoti ju shpërblet gjithë dhe inshallah Allahu na bën kabul.